Vëmat e punës personelit. Pushtarve, nën oficerve të rekë. Vëma pune. Vëma pune. Po, po. Këtu flieshin. Po, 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 po. Po ishim me ventilim me gjithë. Kemi vëzhyme gjitha kushtë me ventilim gjithë. Po shi kanë darë. O shë ventiluar në qita? Po, po. E ka të tërë sistemin vartë pys filtro ventilues. Kjo thamë. Kjo është port hermetike, kjo është guarnicion gome, që nuk lejon të ajri të shkonde brënda. Shiko, pas ka elasticitet a la gome, ha? Po. Shë. Shiko. Po, po, gomin. 20 vjet. Sa? 20 vjet. Këto janë ndërtuar shpejt. Janë ndërtuar pa ikur kinezët. Po, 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 më punë. Të gjitha. Këto janë ndërtuar pa ikur kinezët. Hyrje e tunelit. Kjo e tëra, kjo të prej këtu e ne kjo e zona dinamike, e cili nënshtrohet goditi dhe masive. Për të mos lejuar. Nëse kam, qëfar është ajo ndër? Eshtë struktura e dhomës valthysi është këtu. A është filtro vendilimi. Më falë, valthysi. Më falë, valthysi është përbet nga porta. Po? Kjo porta gigante. Kjo mbyllet. Hapet porta se janë. Shiko si që lëviza ko marrën dina. Hapet porta. Risa po mbyllet porta. Shiko pa qka i vinde që do hapet. Janë në dy anës. Në dy anës. Këtu ka... Kjo këtu ka... Këtu punon dhe normalisht e u. A vash. Ja kështu punon dhe do të mdoj. Do të akse kështu, ajde. Kjo këtu ka pasur një kapak të pjerë me bira edhe rinde e hapur. Presioni i valës e mbyllte. E mbyllte. Edhe nuk hynde më presion. Porta e mban. Këto e mbyllin në objekt nuk hynë më presion. Qka mund të futet nga kjo port për tuti janë dyrë termetike kje nuk e lejojnë. Pra, këtu brenda përpunohesh ajri, përpunohesh ajri, filtrohesh ajri, edhe me sistemin e ventilimi kje dhe pa mande shpërndash të objekti. Me ndryqim gjithë shka, se po shkuja të lamat se dikur. Qa thua? Lërnë. Janë kineze më i tërë. Tuneli ka qenë dritë dënjaja. Me dritë së që? Sikur ishe jashtë. Si jashtë, si brënda ishte njësoj. Këtu është vendik, po neve në ka ndonjë një aksident në vdekje e parë, në zë një ushtar korenti. Në zë linja 220 volqe, duke punuar, umbi, jetën, kaqë. Qa ndodhi? Zë ushtar e vdikë, korenti. Korenti, këtu? Po. Po aji ishte duke punuar për të nëndushtar? Aji ndimon dhe shokët me lamë për të betonuar. U pengua, u thyja, jo, kapit... Njëri nga tre erojnë të portë barërës. Eshi pari kjena ka vdekur, në vitin 73. Po që nga dera mbrojtëse dhe deri në yri, kjo quat zonë dinamike, dhe më thënë që përbalon shpërtimin e një bombe atomike. Pra deri këtu, kjo e mbanë, si e... Po, valën goditëse e lejonë deri të këport. Pra të gjitha aparaturat njerëzit që janë aty, janë të sigurë. Pra është logaritur po me të njëtën aftësimbajtës e hyrja kryesore, po është porta me voglë. Po kjo është e armuar me ekur, se ishin kushte teknike të atila që zona dinamike duhet këtë pa tjetër ekur. Kurse nga brana më tutje nuk ka nevojë. Këtë fiku këtu që ishte? A, fiku nga kanë birë të një 20 vjetë mbi u një fiku. Pas 20 vite që u bërë, por të Palermo, këtu mbiu një fikë. Mbiu një fikë. Për 20 vite të tjera. Eshtë për në i paet, të shkruaj në një gjë. Ky është tuneli numër 2, Rudina. Po? Po, se ka të tjerë, po se në 2 prini, 3-shë. Tjetër, 3-shë. Po, 3-shë. Ku është dalja? Ku dalim me në banë një jakështë? Që lidhen me tunelin kryesorë, këto. Në gjëvan nga më të bugurit.
Ne nuk e kemi shijuar bukurinë së punës. Shiko ku kemi dalë, ja, këtu kemi dalë. Shiko. Çfarë vendi është? Dhe çfarë unë nuk e di. E ndjeni ju këtë çfarë? Jo, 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 ta ja pun. Jo, është tjetër. Kjo është mente. Mente ndjeva. Ja, kjo është mente. Kjo është mente, ha? Kjo është. Në mes të menteve. Një jatë që po kalonte atje dhe del në një botë tjetër komplet. Nga lufta. Po besoj edhe ju kush keni që nuk e keni shijuar dot. Nuk e keni mirë, ka marrë nga pjesa nga rrugë. Knajsi tona i bani më mos i kemi sikur jemi evlihan. Jo, po laj. Por kemi arpsën duke gjirimi bukur. Kur na tekesh, sa pas nuk e shoh. Mjaft. Kur na tekesh rodina ja fusnim peshk, mish, kang, u bën të lebër, këndonim lapshë. Na erdhi një doktor. Të të këndonim. Një mirë. Për mua thoshin nga nëmë se kang dhe një këtu. A do sa guqenë. Jo, më të punoj që punoj në ju, dhe. Fute isha brëna ty një të hëna, e kështë rrasë e dhe apo shë dhe dhe një javë. Se? Unë të thosha tani dalim, dalim, thosha, unë dalim, ti thosha, ajde atje, unë dalim, dalim. Ne kishim smunde, nuk punonim do t'jashtë. Gjina, e shikon të qëshim, krevatin, brënda, hante, pinte, krevat, me kapotore. Flende, në tre tunë e rinda, dhe bërë në tunel, për dalë. Për vetë për të rojtë ushtarin. E kemi dash ushtarë të ratë shmëra betë. Dijem pa eksperiencë, po mos e rinë në kokë, ndolë të e gjëma. Me qofë se të kujtot të në atë intervjistën, Qemali që ishte të zonë gjerë që patëm në shëmë i jeshtë zëgënisht nave. Po Qemali në umë bëmë, kura shkoj Qemali? Në veri. Po që da, kami në portës veriut. A ja të hapi në të ka dhe gre bu. E ka i natë ajë sepse e ta që porta nuk punon. Po, ka një gjerë që. E pe atë portën aty të ashi? Ne inxinjera. Që asgjë s'u shpreh kur asgjë s'u. Jo, nuk u shpreh, jo. U shprishur pra, ka e keni bërë mirë. A pra, në kjo pse ko vet ko e prish. Po, po, nuk e prish as ko, asgjë, as mirë keni bërë. Vem tek objektet që ndodhen afër me që jemi këtu, ku gjiu do është thelluar me dragë. Në kompleksin e bazë. Draga erdhi nga Durrës dhe kapitani Dragës ishte një nga njerëzit më punëtor. Mirë po, duhet me ditë gjë që këtu është merita e Lefterit. Don këtu aksi tunelit ton përputhesh me aksin e një don porti të vjetër i lirë, si duket se kur filloi draga, mund hyrje më atje drejt, dolën afora, qypa, dreqet, birë dhe Lefteri tani vinë të atje, ndalot dragën e kapitanin dragës unë, dhe po unë isha nga Durrësa, bashkim, hajde të punë të ma, do në lartë punoj e qatë di dragën e i vetur, tha fike të njësë. Këtu është objekt tjetër që në lidhje me kompleksin që është objekt në ushtatë e quajmë ne, e cilës depo karburanti për nëndeset, ose për bazën. Po si bëjë lidhja nga... Lidhja ka që me tubacionin, nga bankinat e Kale Ali Pashës, vinë tubacionin komplet në rrugë dhe futesi në depo të karburantin brënda. Me sistem pompimi, sepse nga aja një sistem që vinë në pompohesh, mbushesh në depo karburant dhe pastaj ecim më përpara, po që ky deri në thellësi. Ju çfarë keni bërë këtu? Unë kam bërë zbatimin e këtij tuneli dhe zbatim në objektit, ndërtim, depo në karbonat që jam bërë në brëndësit të objektit. Jam bërë me lamarin, depo... Këtu ka në intubacionet? Këtu ka në intubacionet, të kjoj kanal, që i kanë vjetë. Kanë qënë të montuara, për janë vjetë. Janë vjetë në qita? Ja, të gjitha, shesh, dhe grumua kanë qënë dhe me zgarë hekurin. E të duke që jam beturën të hekurin që i kanë thyre, kanë marë. Këtë është betoni thyre. Betoni pjesë ka qënë këtu, ka qënë zgarë hekurin. Katër tubacione këtu që bëj. Po një pyetje sa më pas se kuptoj. Kam bërë gjithë shkatrim për të marrë hek. Po për namë hek. Çi duhet për çfarë? Për të shit. Po sa bën te ky hekuri që morën ata? Po edhe 5 lek e merrin. Është pa besosh. Kjo ka qenë gjithë ajo vlerë. Sepse që këtu bafi një qinë, se gjithë qeliku të izoluar komplet, dhe i kanë marrë. Dhe i kanë marrë. Dhe i kanë thyrë gjithë të, këtu kalonë të tubacioni. Këtu kalonë të karburanti. Këtu kalonë karburanti. Funizime karburanti të ndërja. Një tub që e funizimi, tjetër që e... Në ruaj këtu. Po, ruaj këtu karburanti. Jemi në thelësi që janë dëpët brëna thelësi. Sa gjatë
gjatë është tunelit? Tunelit duhet të jetë 5-600 metrë, nuk ta them dot me saksi se edhe kam harruar tash. Dhe në fund është depo karburanti. Po kam pas dyer mbrojse, pastaj derhet me tiket. Tu kanë dyert, edhe atje edhe këtu. Atje ka qenë dera mbrojse, për balën i kanë marrë. Kanë, i kanë. Po mirë, si e kanë gjetur? Se ja për shembull ne nuk e dinim se këtu kishte tunel. Po jo, po janë zona që parohet. Ja një shatar, se ne kemi pa dhe punëtor civil për armatorën, përveç ushtarëve dhe punëtorëve. Dhe ata e kanë ditur? Ata e kanë ditur, kanë marrë. Ndërko, kur flasim pra për Porto Palermo, kemi parasysh të kompleks, i cili përfshin të gjitha tunele. Të gjitha, po, nuk është vetëm një tunel. I mali gjithë është shkuar në tunel, praktikisht. Është kompleks. Njëri për cili është dhe këtu, po, sa po flasim këtu. Këtu është zgjerohet komplet. Kjo është zonë me gjërë, pas andaj këtu. Shiko, këtu, thjesht mund të ke qenë për efektivin, sepse kanë qenë krevat portative. Sepse dhe jetës brënda. Ka qenë me aspirin, se ka pas këto tubat. Pa, aspirin. Që kanë qenë... Komandant, çfarë ka atje? Jam Gjorgji Sipol Bonfare. S'kemi marrë ndërqim. S'kemi ndërqimin e dur? Po, pa. S'kemi ndërqim në këto? S'kemi ndërqim fare, jo s'kemi. Të zdo për atje. Qa ka brënda? Ka në rrëmër të një gjepa një dur? Jo, brënda janë rezervuar të naftë. Rezervuar të naftë. Bosh. Kjo këto zona, zërë ishë vajrat të tha, graso dhe vajrat. Graso dhe vajrat. Po. Jam dy tunele të shikë, vjen dy rezervuar. Dy rezervuar. Nga 400 metrë kubë se cilë. 400 metrë kubë të futur në tokë, nuk shkolla e. Shqit gjërë. Shqit gjërë. 400 njeri ka këtë tjetër. Si kam vjetë, po. Këso kanë qenë ato tuba që kalonin, furnizimit. Këtu janë marrë kasat e dyre mbrojse. Kasat e dyre kanë marrë. Kasat e kanë marrë. Kanë marrë. Shiko, ja duket. Po mirë, të qita në të ashtatë në mbrojse. Po, dure. Po. Rëdina ishte 400 lek kilo e skrapit. E zhvinaf. Një ton skrap, që 4 milion lek. Ky është njëra nga depot e karburantit, që mbas karburantin naftë. Dhe është në thesi këtu është fundi tunelit. Po të futejmë brënda duke të rezervuari me... Kjo është porta hyrëse, dhe në brëndësi po është shumë e rësi, nuk edhe shumë i lartë, nuk e dalëm do të mamë. Duhet dhe qemi fort. Tjetë ishtë pak më poshtë, janë dy rezervuar karburanti në këto objekt. Po të futa... Dhe këto i kanë marrë, këto ka qenë e gjitha me... Se kjo ka qenë muri rrethus, ke lartë, po të shko lartë, komplet... Që i meri këtu kanë qenë... I kanë vjetë gjithë lamarinën. Kështë diametri, kompletë dhe pjesa lartë. Lamarinë kanë marë, kanë vjetë. Dolem nga fluturat e natës aty brënda, dolem tek fluturat e ditës, këtu këte njeri prej gjire në të bukrat të Shqipërisë. E vërtetë. Gjiri jashtë zakonshëm. Si vërtet. Gjiri ynë. I lakmushëm, e duan gjithë. Pa me radhë disa nga objektet e këti kompleksit të madhë. Tuk e fituar nga numri një, që është mi madhi, dhe në shërbim të cilit janë të gjithë objektet tjeri, tërë këtë kompleksi. Këtu ku jemi, e vizituam, është objekti numër 8. Është depo, karburanti, me një dy depo, se cila nga 400 metrë kubë, me një kapëse 800 metrë këtu, edhe 800 metrë kub janë një depot tjetër më pranë objektit. Ajo aty çfarë është? Ai objekti aty është objekti 7, është objekti i 7, objekti minave. 97. Kto janë 8 nga 20 objekte që kemi. Pse? Janë të tjera. Të tjerët janë tek kthese pilurit. Po, rruga për rrugë. Tek siulesa midis Gjirit Llamanit edhe Gjirit Himarës. Është bateria bregëtare për 6 tunelesh, bateri shumë e fuqishme parashikosh për mbrojtjen e objektit nga goditjet e anijeve. Janë të hapura beton. Të hapura dhe të bastisura praktikisht në 97. Të gjitha kështu. Po kështu, pjesë e këtij kompleksi janë edhe dy tunele të hapur në fshatin Peshkëpi të Vlorës, dy tunele, pjesë e kompleksi. Funksioni i tyre ne akoma nuk e dim të sakt, sepse kjo ishte në marrëveshje midis Ministrive të Mbrojtjes. Kuptohet që nga që duket, ajo ishte një vënd të ndërlidhje, një pikë ndërlidhje e fuqishme, që mund bënë ndërlidhje në midis dy shteteve, nuk e di.
Ideja kështu ishte. Kur flasim për Porto Palermo, do të kemi parasysh një kompleks, kompleks shumë i madh. I gjithë në tokë. Kompleksi i Porto Palermos është fortifikimi më i madh të pellgun e Mesdheut. Është bërë më e madhe hidroteknike ndërtuar në Shqipëri. Çfarë keni bërë ju zotrin? Me kaq shumë sakrifica. Dhe më jepet rasti që në radhë parë të falenderoj të e mirënjohës ati kontingenti ushtarës të vitit 73-74 që bën të mundur hapjen e tunelit, hapje e tunelit në atë gjatësi me atë farë ndotje edhe pa masa të plota pas tri majrimen të tash, ishe një sakrifis e jashtëzakonshme. Këta çuna e realizuan. Unë me mardhen edhe sot me këtë kategori, me këta njërës të asaj pune. Faleminderit shumë që më shoqëruat. Ishte shumë nder për mua që të vijam me ju për ta treguar. Ju faleminderit juve, ju faleminderit juve që e bënë një opinion publik të vërtetën, sepse për këtë thuhet edhe sekretet e Porto Palermos, e tunelit Porto Palermos. Na i bën edhe konspirative tash. Kur është reale, është në këmbë. Është këtu e gjitha, është për t'u treguar e gjitha, po nga njerëzit e duhur. Sepse di çfarë është e rëndësishme, kisha një emision pak më parë me ata që drejtuan ishullin e Sozanit dhe thanë, nuk është për problemit sekretet, sekretet kanë dalë, problemi është të inventarizojmë çfarë pasurish kemi, që mirë po i shndërojmë në pasuri private, atë që kanë qenë publike, apo në turizëm, por të paktën të dimë çfarë po japim. Të dim çfarë është e jona, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Inventarizimi i çdo gjëje, që më mirë se ata që kanë ndërtuar, nuk e di njëri tjetër.